Po unë gjykoj se është një organizatë tepër rrezikshme për demokracinë, për legitimitetin, për fjalën e lirë dhe për domethënë për të në lidhje me gjithë funksionimin qoftë jetës fetare, por edhe qoftë jetës politike në vend. Zoti Gurra, mit apo e vërtet? Në komunitetin musliman, pasaj do kalojmë edhe në sektorët të tjeri, tha pak Zoti Laçi, po do të diskutojmë me Zotin Osmani. Pa tjetër, ato që qëndron ato që tha Zoti Laçi. Shikon. Unë do të jemi i kufizuar në kuptimin do ta fus. Nuk është problem për emrin, nuk është as pak personale. Po nëse kemi, por do të jemi i kufizuar ose do të perifrazoj vetëm kornizën më shumë ti fetare, duke qenë që kam qenë pjesë e komunitetit. Pikërisht. Dhe vazhdoj të jem në kuptimin e misionit dhe lejom në për pamodestin, por unë nuk e shoh veten thjesht vetëm kur jam pjesë pra e për kontributin, për fejen dhe për adhen, vetëm kur jam rogtar i komunitetit. Për kundrazi. Dhe tashmë, apo dhe nese, derisa t'jap Zoti jetë. Por se, komuniteti musliman i Shqipëris, gjithë publiku, jo vetëm muslimanit, po më konfirmon atë që nuk është dot komunitet. Po unë do të përdor komitet. I kujtë? Komitet. Pikë pari, pra nuk është komunitet, bashkësi që përfaqëson diçka, por është shëndruar në një komitet i përbër kjo një kryesi të cilët janë që të gjithë ata që përmendi Zoti Laçi, pjesë e grupimit okult gylenist. Dhe komuniteti mysliman i Shqipërisë, i Haxhi Bebi Dibrës dhe Hafiz Koçit, ndjes pas e rahmet shpirti i tyre, nuk ka asnjë lloj kusuri të paguaj faturat e një grupimi okult, gylenist, tashme i mirë njohër botërisht, në kurriz të shqiptare dhe musliman. Nuk ka as pak. Ka paguar mjaftuashëm komuniteti pas viteve 90 dhe ndërhyrjet të cilat prodhuan radikalizm, ekstremizm të gjirit arabik. Më kujtojnë. Le të ngrihen, ta mohojnë. Është i konfirmuar nga koha tash, është i konfirmuar nga ju, kur them media, është i konfirmuar nga institucionet shtetërore të sigurisë e tjerë me radhë, dhe i konfirmuar dhe nga cilët, shqiptarët musliman, e kam paguar në shpatullet e tyre këtë ndasin refraktarizmin. Nuk mjaftoj kjo, rrethanat dhe geopolitika, 11 shtatori soli në Shqiprin e tranzicionit dhe të varfër, do të pranojmë, ndërhyrjen e një grupimi në emër të keq përdorimit të atyre lidhjeve historike, jo vetëm aspektin fetar, do ta bëjmë ndryshe, një ndarje dhe sqarim për publikun. Nuk jemi këtu për të qenë verbrit e Turqisë në aspektin fetar, aq më tepër edhe të Saudisë. Kurse si, kemi lindë na ka dhënë Zoti si musliman shqiptar apo si shqiptar musliman dhe për të shërbyer komunitetit dhe shoqërisë sonë. Dhe nuk ka asnjë arsye që komunitetit të uzurpohej tashmë pas ekstremizmit apo radikalizmeve që vinin nga gjiri arabik, nga dishot arabik, me një grupim tashmë modern, i thënëshin, i cili kohë e vërtetoj gylenist. Edhe sikur të mos e marë as pak rastin e 15 korik 2016, ku është komuniteti muslimani shqiptarve sot pas 2 dekade të cilët ta e kanë uzurpuar? Thjesht, dit pas dite, pasuria apo ajo mundi historik i gjyshit tuaj, i imit dhe tjerë më radhë, e kanë dhënë për të kontribuar për fenë, në aspektin musliman, apo dikush në aspektin vlezetan krishterë, ato që kanë dhënë pasurit, kanë shkuar në shqitje. Unë mund të them diçka me gojën plot. Sot, nuk mund të them kryetar, a i cili sot është rogtar më i parë nga pikpamja financiare në komunitetin musliman Shqipërisë, duhet të jetë dhe ka shumë arsye të jetë subjekt i prokurorisë posaçme. Përsa? Shitet në mes të ditës me diell, pasuria e muslimanëve të Korçës dhe pastaj të Shqipërisë, bashkë me ndërtesat në Korçë. E çka bëhet në përmjet dikujt media, pa kërësi ka jo, shitet lajmi si presioni i Erdoanit,
i koordinuar me kryeministin Rama, solli mbylljen e medreses së Korçës. As pak e vërtet, një shitje e mirëfillt për arsye financiare, prag falimenti, për fatin e keq, jo vetëm komuniteti, po dhe ta shqyqyret shkollat larta, për cilat dhe emi nuk kanë guzuar t'i vendosin edhe në respektim figurave të lavdishme, fetare dhe komtare, qoftë Vebi Dibra, qoftë Hali Korça, qoftë Ibrahim Daliu, qoftë ku diun, me dhjetra mëfti cilët i kanë dhënë kombit dhe fes, por edhe një emër për këtë shkollë të lartë duhet vi nga sarajet e Pensilvanisë. Çfar emri mund t'i vendoset kësaj në përkëmbje? Përse? Bedër. Dhe parat e kësaj pasurie kombëtare dhe fetare e Korçës rasti konkret, shkojnë për të mbajtur në këmb në thojza shkollën e lartë, e cila përpiqet të prodhoj matrikull të këtij lloji. Lutem shumë, as nuk e kemi gjetë fejen kështu, as nuk është kjo feja Islami, dhe aq më keq nuk është as në një kontribut kombëtar ky. Ndërkohë që kujtojmë një burr sa dietar edhe shtetar, Hafiz Koçi, në rrethane që ju mirë i dini, përkundër edhe moshës, pas viteve 90, se si me sa mund dhe me shpirt ndërdhëm e ringritën komunitetin, njësoj se komunitetet e tjera fetare, po ne kemi përgjegjësinë dhe detyrimin të përmendim atë, e ringriti komunitetin musliman Bashkimi Islam të këtij vendi. Ndërsa sot, për të mbajtur me patjetër, me çdo kush, me çdo çmim, nga çdo aspekt, shkon dhe me një fjalë goje, pa dhënë dieni as pak atë që quhet, po s'mund të jetë Asambleja e Muslimanëve të Shqipërisë, shitjen e, po them, në Korçë.